me të gjbo. Prandaj nuk është status quo, është kthim mbrapa. Prandaj nuk qëndron si analizë. Me një Serbi të këtill, shkuarja në po dialog. Serbia nuk ka masë zotri Gashi. Kosova alo e ka masë. Masat, po janë, po masat në qësë janë të Mirqena, ka masa. Dhe shkuarja në Bruxelles. Kjoshja... Mirqena, pa Mirqena, masat janë? Po janë, prandaj, po vetëm duhet të kthemi në etimologji gjonave. Qyshe erdhen masat? Mshoje sakatoj ushtar të këforit nga bondat ultranacionaliste ekstreme sërbe për një proces legjitim, fajso Kosovën, kidna popullic, fajso Kosovën, hajde Banjska, mos dili raporti, fajso Kosovën. 75 vota kryetari e komunës, prandaj, nuk shkon zotri Gashi, po, qka është legjitime atje, me, po, për qka e kemi përfitu masën? Po, legjitime o konë edhe një vota, zotri Gashi. Po, legjitimiteti vjen në qosë... Ne jemi për shtetë, legjitimiteti... por shtetin duhet me kritiku, qosë për shtesim diqka, qytetarët e Kosovës, ne Kosovartë. Ajo po me mos pjesëmarrjen edhe shantazhimin e procesit gjedhor. Por mu është qetësuese që ju nuk keni shqetësim që jemi në pragu e izolimin politike. Ajde shqerojmë qysh ambasadë amerikane. Edhe zyrtarët e lartë të State Departmentit nuk komunikon me qeverisjen tonë. Ajde. Ta shpjegojmë mos i ta përfundojmë. Po, vazhdo në kuadrët e debatit, se pyetja është shumë interesante. Mas pare në nuk e di që s'pas ka komunikim. E ato, këtë informacion du të më bazu bane, para se me qitë kuturu këtë fjallën, s'po komunikoj ka ambasada, pas kam shelë zero, e ka bo ex-komunikado Albin Kurtin, si pas banes. Gjo që nuk qëndronë, më stamo gënjesht tërbosht, jo e vërtet. Aden, e kemi pamje veç si bezojnë prezidentis. E bora në qose do në edhe pamje. Banet i mendon që komplet është ekskomunikuar, zoti Kurti? Ndo këtë është ata komunikon. Veç po dohët. Zotat e kësaj botës. Veç po dohët. Komunikon, aleatat jonë komunikon veç me kryetarjen. Banet nuk bëhat analiza me po dohët. Veç me kryetarjen. Po dohët, apo? Jo. Ajde qose... Qose dohët ty, zdo me dhënë që është fakta, është vetëm opinion. Nuk ka ekskomunikim të qeverisë Kurti, ka komunikim të dopt, ose në nivel matë vogël, për arsyet të ndryshme, e që unë e kam thonë ma erët, për shkak një keshlizimi edhe ledhatimi që ju ka po servisë. Hek qoletin që në departament mërojtjes, hek e skoparin që atje, nërësh Amerika s'kërkon falje për politikat, hili atje dishka tjetër, mas dy dite dil vullin i thuj, na përshkojna me BRICS, se s'po na pëlqen, na kena alternativa. A që sukseshme është politika amerikane në Balkan, sa që çdo dit e bojnë për 5 pare liderët ultranacionalist pidodikut deri te Vullini. A është duke u ledhatuar Serbia? A është Kosova viktim në këtë situatë e përqasjes përafruese me një varvome ledhatuese të cilin e quajnë kështu ndaj Beogradit, të cilin e ka Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian, atë çfarë po konstaton Gashi? Jemi viktimat e një propagandës tepër serioze nga pushtetin ekzekutive në Kosovë. Propagandë në Kosovë? Propagandë kur flasim. Serbia është nën kontrol 12 vitat e fundit ndaj ambasadës amerikane. Ky zotri, Ky zotria është nën kontrol. E Vullini është nën kontrol. Ky zotri... Radoj që ishin Banjska ke kontrol. Sakatimi ushtarëve të këforit a kënë kontrol. Faqje e lojës. Jo, more, më të vërtet. A zëma të e për në interes e pushtetit ekzekutive. Të kujtë? E të Prishtinës? Albini edhe qeveria Kosovare paska po Banjskën, apo? Edhe kidnapimin e tre policëve? Jo, Banjska ke një dhuratë për zotri Kurti. Me të vërtet? Për me plotësu sovranitetin në veriju e vendit. Kjo është propagandë. Edhe ajo nuk është veç punë e Beogradit. Edhe në merë kale e kanë surë po shnja këtë punë. Se kanë po sërbë, edhe pandë. Regull, ajde... Kjo është propagandë. Kulturizojmë pak debat. Nuk e kulturizojmë. Ajde dëgjojmë njëri tjetrin. Nuk e kulturizojmë se po qëtë insinuata të paqena. Për mua është qëtësue se... Në qëse kena një vullin, në qëse kena një diktator, një autokrat, një pion të Putinit, një hegemon, si Vučići, një vodonosh të Sheshelit,
Nikolicit, edhe të Miloševićit, edhe Kik Nena, duhet me dojnë në analizës ndaj qëtë zotri që është diktator mafiozën Beograd. E pse, a që është kjo urejtjesa? Për çka e të folë, bacë? Jena të folë për një Kosovë, jena të folë për një arë në sy të Sërbis, e cila nuk donë me po Kosovën të sukseshme, demokratike, ku respektohen të drejtat e sërve, fillimisht. Një Kosovë e cila ecë për para, nuk to pika, e ta ceki prap, është e sukseshme, demokratike, dhe respekton të drejta me sërve. Ju nuk jeni me këtë propagandë, ju nuk jeni... Nuk është, vetëm gash, qëfar po duket propagandë? Kjo është një pjesë e propagandës e qeverisë ekzekutive, që dëgjojmë nga goja e Zotri Gashi. Zotri Gashi nuk propagandon zët qeverisë. Më doket që është... Inderuari Zotri Sadiku, jam në debat me Zotri Gash, ju lutem për vëmendje, për veçja 3 minuta, jo ma shumë. Ky Zotri, në bazë ditore, jetu dërgu, jetu armatosur ushtrin në Ukrajin. E shet ato. Pjesa e dytë. I merë paret, i merë paret për ato. Am lejonia 2 minuta, ajde 1 minut, lutem, veç 1 minut. Po shet kjo, Zotri. Pjesa e dytë. Jetu armatosur forcat e Izraelit. Ato bombët në Palestinë janë prodhuar në Beograd. Bane dalimin me i dhonë falë, ga momentin e parë. Si Amerika qëshi e, ky zotri vetë u përjashtu institucionat paralele nga veriu e vendit. Ne kemi sot veç institucionat kulturore, ne kemi institucionat në edukim, edhe kemi institucionat në spital. E ku shë ko faj? Ky zotri. Për shka fiko, a ko ky a ky faj? Jo, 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 ky vet. E shka me bota, zotri Kurti. Ky vet e ka shkarku, e ka, e u fik ky. Ky, zotri, zotri Vukic. E pse duhet qeveria Kosovës t'i baj pasuja e gabimeve strategjike, politike, hegemone të këti zëdhëncit të Miloševićit? Mas 20 vjetë, aleatat jonë e kanë problem jo me Beogradin zyrtare, e kanë problem me Prishtinën zyrtare. Ajo është realiteti. Ok, Bane, kam një nëmpytje për juve. Urdhëra. Nëse thatë se Sërbisi konvenon status quo-ja, a mendon ti që edhe Kosovës i konvenon status quo-ja?